Gysi shpëtoi, Rama jo. Tani keni 24 orë që jemi bombardu me lajmin e arrestimit të Ergys Agasit. Në fakt, jemi bombardu me film, me një xhirofilm të regjizorit Edi Rama për arrestimin e një nga njerëzve më të fuqishëm të regjimit mafios të Edi Ramës. E bëhet fjala për Ergys Agasin e famshëm. Unë nuk di se ç'ka bë konkretisht Ergys Agasi, po vetëm ç'a thot Spaku, ka bë nomin, ka qenë më i fuqishëm se ministrat, më i fuqishëm se deputetët, por ka qenë një njeri i zakonshëm, një njeri që fuqinë e ka marrë nga Edi Rama. Gysin e ka pas frikë ministrat, e kanë pas frikë deputetët, e kanë pas frikë drejtorët, e kanë pas frikë jo se ishte Gysi i fort, jo se ishte Gysi i biri filanit apo fisteku, se Gysi është djali Bardhyl Agasit, njëri shumë i respektuar në Durrës. Pra nuk ka dal as nga trëndafili një ferr, as nga ferra një trëndafil. Po ka qenë njëri i zakonshëm, djali një socialistit zakonshëm, biles i zemrum herë me socialistët duket në fillim ky Bardhyli, se ka qenë i ati këtij, ka kaluar herë me Metën e kujtun, pra s'ka qenë dakord me Ramën. Gjithsesi, ky njeriu bë i fuqishëm shumë në Republikën tonë, sepse kështu e ka konceptu Republikën Edi Rama si një sistem mafios që ministrat, deputetët, drejtorët janë kukullat cilët komandohen nga njerëz pa poste publike. Gjitha këto gjëra që ka bë Gysi kanë qenë jo nga funksionar, nga posti një funksionari publik, po si një biznesmen. Ka një vit që e kanë shpallur në kërkim, 8 muaj, saktësisht, lëviz në Shqipëri, nëpër Shqipëri ku ti do i qefi dhe nuk e gjeti gjë. Krejt pa pritur, mbrëm, shpërtheu lajmi, u arrestu Ergys Agasi. Pra është një përpjekje e dëshpëruar e Edi Ramës për të fitu kohë dhe për të thy algoritmin. Po Edi Rama, për ata që e din historinë, pra makineria ka fillu me gri mishin e vet. Edi Rama është i ngjashëm, nuk ka shpëtim, është i ngjashëm me Kronosin, figurën e famshme mitologjike greke, që hante fëmijët e vet, hante krijesat e vet, bimësinë, atë bimën e vet. Pra, i hante fëmijët, sepse i kishën thënë që nga këta do të vinë fundi ty. Dhe i hante, lindnin ata, ja merrte grus me zor nga durët dhe i hante. Kështu ka bëj Edi Rama me të gjithë kujtun që të qush ata bijtë e vet në thonjza të rilindjes. Me Sajmir Tahirin, me Erion Veliajn, me Ilir Beqen, me kujtun Qyrpen e qa ka, ky nuk i mbarojnë këti, i hangri për të shpëtu veten. Ha një shtyj kohën, ha një shtyj kohën, ha një shtyj kohën, i ka shpëtu, sigurisht i ka shpëtu, se ka qenë më i zgjuari dhe ndoshta, po ka qenë më i pa implikuari. Arben Ahmetaj ka shpëtu dhe i ka bëj shërbim të jashtëzakonshëm vendit me dëshmitë e tij. E kam pas thënë atëherë kur u arratis që iku Ahmetaj që i ka halal gjitha, qofse del edhe flet të tregon se çfarë organizate është rilindja. Edhe ai ka vu damkën kësaj. Pra që kur ka fillu me folte Qimpeka ky Arben Ahmetaj, ka dalë në pa, ka kuptu shqiptarët se nuk kemi qeveri, po kemi një organizat mafioze që sundon Shqipërinë. Dhe kështu vazhdon këtë vetmin bij që s'ka ngrënë dot është Belinda, jo se e do, jo se nuk e di që është më e rrezikshme për pushtetin e tij se sa Ergys Agasi, po nuk ka mundësi ta hajnë tani për tani.
e ka të pamundur ta hajë, ndoshta do bëjnë një përpjekje për t'i heqë një ministër për të parë reagimet si reagon ajo. Por kjo është sjellja e një autokrati. Rama i ngjan Kronosit që ha bitë vet, por shigjeta ka dal nga harku dhe Edi Rama nuk ka për t'i shpëtu revolucionit të flamingove që ja mbështesin njerëz që e njohin mirë këtë se si funksionon ky dhe çfarë lidhjesh të errta ka ky. Pra, sipas informacioneve që kanë dhënë gazetarët, e keni pa gjithë se ishte show spektakolar, sepse skuadra që e shoqëronte këtë agasin që e mbronte mos e kapin tjerët ose mos e arrestojnë një polic budalla që e shef rrugë dhe del jashtë skenarit e arreston. Kjo skuadër ka arrestu, pra deri dje e ka pas si tip eskorte truproj që e runte, mram, por në urdhë dhe e arrestun. E lëshoj Rama, por në fakt nuk e ka dëmtu agasin, po e ka shpëtu. Se me Edi Ramën, gjithsesi je më i sigurt në burg se sa jashtë. Me Kronosin, që të glabëron, për bashkëpunëtorët e vet janë më të sigurt brenda se sa jashtë, ose jashtë fare, pastaj me hik me u arratis prej këtij vendi. Kështu që agasi ka shpëtu, por Rama nuk ka shpëtu, edhe pse po përpjekje që të shpëtojë. Edhe pse ka dhënë urdhër që të arrestohet Gysi, e shiti Gysin, pra më në fund Gysin që i ka kryer gjithë ato punë, e shiti, por nuk është se ka shpëtu, se me dal ose me qenë të vërteta, unë nuk di sa të vërteta janë, po ky Gysi thonë që ka çdo gjë që ka bë me incizim, i ka regjistruar gjitha. Tani o Rama është tregu shumë i zjut, e ka manipulu, e ka mashtru dhe ja ka marrë incizimet, gjë që i ka pak gjasa, pra i ka marrë kopjen unike, që mos ketë pas, ato i ka marrë origjinalin, dhe ai po e zëm sikur mos ketë pas më dhe s'ka ç'a del. Ose Gysi i ka rregullu punët, i ka çu kopjet në vendet e duhura, dhe këto përpjekjet e Ramës janë kështu qesharake pastaj, sepse do i kthehet në bumerang të madh videoklipi që bëri mbrëm me Visin, filmo orën dorë, filmo atje mrena në sallë policisë kur e mirrin pyetje, polic, spurdhjak, polic që u dridhen leqet e këmbëve nga mafia, nga kriminalët, nga banditët, pas kanë guxu të arrestojnë Gysin edhe t'i bëjnë Gysit kështu, t'i bëjnë video, t'i nxjerrin, t'i filmojnë orën, t'i filmojnë makinën, s'ka shans, është zero shansi. Edhe këtë më mirë se gjithë e din njerëzit që punojnë me Ramën edhe njerëzit që e njohin Gysin nga afër. Gysi ka qenë mik edhe i shumë biznesmenve. Këtu e pat ku kishte qenë ke Panta Resort, ka pas Klodo Llojbeu ato. E kanë pas bashk, domethënë. E ka pas bashk edhe siç duket e kanë pas përdor e ka përdor edhe Klodin për mburoj, për mburojet e veta, siç përdorin ta, një përdor Çetin, një përdor Zamir Manën, një përdor Klodo Llojben. Kështu i ka impliku Rama, jo pa dëshirën e tyre, se me dëshirën e atyre, po kështu i ka impliku edhe këta oligarkët dhe i ka ngërtheq me mafjen e me trafikantët e me gjitha. Por nuk ka shpëtim nga ky revolucion. Sheshi vazhdon të rezistoj me gjitha ato problemet e veta. Në shtator këtu do të bëhet nëmi. Rrezik Tirana në shtator nuk do kesh mundësi ku të lëvizësh nga protestat, do dalin mbi 50.000 veta në shesh, student, nxënës shkollash, punëtor, administratë publike, derisa ky ta kuptojnë që i ka dalë shigjeta nga harku dhe të dorëzohet. Nuk ja hedh dot paq me Gysin. Sepse kapi Gysin, edhe sikur nesër të arrestojnë Belindën, se ato planet e tij të çmendura ekzistojnë edhe për Belindën, që ta kap në ditë ta fus mrena ta paralizoj, por që nuk do t'i hec, sepse nuk është vendim i brendshëm, e nuk u janë ngrit nga ndërgjegja e vet.
Sigurisht hallet e tyre janë të mëdha, por nuk janë ngrit nga ndërgjegjja e vet, u i ditë bukur u ndërgjegjësu shqiptarët dhe u ngritën për ta rrëzuar Edi Ramën. Ja kanë heq vizën ata që e kanë bë ky që është sot dhe që e njohin shumë mirë metodën e se si vepron ai. Pra kjo është ngjarja kryesore e 24 orëve të fundit, arrestimi i një prej njerëzve më të fuqishëm të pushtetit hije të Edi Ramës. Por mos harroni, Gjys Agasi është djali i Bardhyl Agasit, një qytetar model që e duan shumë Durrës, u kam pa që e duan shumë, bile s'kam bë dhe një postim për ta provu këtë gjë në Facebook, edhe kam pa reagime shumë pozitive për teatrin e këtij. Pra që e duan. Nuk është ky djalë që ka dalë nga një familje kriminalash, mafiozësh, banditësh e kështu. Ky është boss e ka përdorur Edi Rama, i ka dhënë pushtet, i ka dhënë fuqi, çuni i ri pastaj edhe i ka marrë përpara, ka bërë si Cubek, edhe ka tepruar ndonjëherë, kush e di, hajde merri vesh këto, por është Edi Rama, nuk është Gjysi. Ai Rama mendon që do shpëtojnë me show që krijoi me Gjysin. Gjysi është i sigurt atë marrën atë paktën. Se jashtë thash nuk i dihet Kronosit jashtë të kullufit ai. Kur thatë brenda të paktën e din që është në burg edhe derisa të dalë ndoshta videot që ka bë Gjysi, po i pat shumë nëpër vende të tjera, ku di unë. Qa është interesante është se keni jashtë loje totalisht spakun. Organizatën mafioze partnere të Edi Ramës. Kur të hapen, do vini ditë që do hapen dosjet, do bëhet një farë drejtësie, unë nuk pres ndodhin mrekullira këtu, kushdo që të vinë pushtet, edhe po erdhi PD-ja, edhe po erdhi kujton Arlin Qorri, kushdo që të vinë, nuk ka për ndodhur ndonjë mrekulli, se kjo shoqëri jemi na, kaq drejtësi prodhojmë ne, kaq ndërgjegje shoqërore prodhojmë, kaq ndershmëri, pra kaq politikanë të ndershëm, aq sa e ndershme është shoqëria, aq janë edhe politikanët të ndershëm. Por të paktën një gjë është e sigurt që me ikjen e Edi Ramës, shteti që do vinë mrapa nuk do jetë mafioz në këto përmasa që është ky shtet i Edi Ramës. Prandaj i ka përpjekjet e kota që kërkon të manipulojnë e të hedh hi syve shqiptarëve se ja drejtësia po vepron, e arrestoi Gjysin, ka arrestu Lefter Kokën përpara, ka arrestu Sajmir Tahirin, e kujtun gjitha me radhë, nuk është kështu. Tash ju për humor do thoja se ky Gjysi me që është nga Durrësi, për humor ajo godina e kryeministrisë e doj Tursak mrena mund ka nxjerr Gjysin e më të marrë gritën, si thashë themet që i bëjnë njerëzit, ose këto që kush e ka komentuar këtë Fred Lela, nuk e besoj që bën, ka arrit në atë fazë çmenduri e Rama që të bëjnë gritën zëvendës kryeministre, po themi për humor tani, që ai grita është ideale, në fakt se i pëlqej dhe luksi asaj, si puna e Gjysit me makinat shtrenjta, me orat shtrenjta, dhe bën zëvendësim ideal, sidomos edhe vera që pite Gjysi. Po nuk ishte thelbi i lajmit që nxorën disa media dhe disa gazeta, sigurisht me porosira me gjëra, nuk janë orat. Pra Gjysi pinte 33.000 euro një shishe verë, po e shijote me Edi Ramën atë shishe verë, se nuk di Gjysi të pinë verë 33.000 euro vetë nga shefi vetë. Për degustim verash është vetë ai Edi Rama. Për piktura është vetë, për muzikë është vetë, për gjëra të tjera, nga ato që thotë më nxjerru hunët e kështu është vetë, pra nëse ka një njeri që i bë gjitha këto, edhe është ekspert i këtyre gjërave, është vetë Rama, nuk janë këta tjera. Kështu që do shohim gallat të madhe, sigurisht Gjysin do e dënojnë për kështu budalliqe, do e dënojnë, as nuk do e dënojnë fare rrezik, do përfundojnë si puna e Ilir Beqes. Por shpresojmë që atëherë mos jetë më Rama kryeministër. Unë kam besim të plot që nuk do jetë më kryeministër. Do jetë shumë e vështirë për ta heq nga pushteti, ama ka dalë shigjeta nga harku, edhe ai e di shumë mirë
edhe atë nëntorin që pretaj mund mos i shkojnë puna deri në nëntor. Po edhe sikur të vinë nëntor, ja humi Donald Trumpi, ky nuk do ta gjejnë më fush me lulet e Sorosi siç ka dash. Nuk e pranon më ai Sorosi, por edhe po fitoj Trumpi, nuk do t'ja falin njollosjen që i ka bë familjes tij në mediat ndërkombëtare dhe që po i thërret Kongresi, a Senati, njëri nga këto, po i thërret dhëndrin Trumpit për ta pyet për lidhjet mafioze në aferën e Sazanit edhe të Zvërnecit. Kështu që nuk ka shpëtim ky. Është kry kjo punë. Shijoni tani filmin me Gy Sagan, se çfarë do nxjerrin Gysit këto ditë. Këta do nxjerrin edhe orat e tjera, se mund të ketë pas në ora të tjera, mund nxjerrin edhe këto të verës, fuçitë e verës, e budalliqe, po janë të gjitha bosh edhe pjesë e një skenari qesharak. Gysi me hyrje në burg ka shpëtu. Fundi i Kronosit, ju e dini si është, që ajo gruaja e Kronosit nuk ja tregoi njërin fëmijë, nuk ja tregoi burrit, i mshtolli me këto çfarë quhen, s'ka pas bebelina atëherë, po me pelena, edhe i mshtolli një gur me pelena dhe ja dha, e mori Kronosi e hëngri guri, edhe plasi, sepse fëmia që shpëtoi ishte Zeusi. Edhe e dim historinë si vazhdon, pastaj e detyroi t'i nxjerrë ata fëmijë që kishte hëng, që kishte në bark, vëllezërit e motrat e vet, t'i nxjerrë, t'i vjell dhe t'ja kthejnë, të vinë këtë botë, domethënë. Kështu që Rama i ka gëlltit shokët, po çdo Kronos ka Zeusin e tij. Edhe Rama e ka Zeusin, qoftë mashkull, qoftë femër, e ka Zeusin e tij aty dhe pas qafe e ka. Dhe një lajm tjetër shumë i gëzueshëm, ka vdek kasapi i Ballkanit Ratko Mladic. Ngushëllime gjithë qelbësirave në Kosovë, shqiptar me gjak shqiptari, që punojnë për shërbimin e BIAS serbe, shërbimi sekret serb, dhe ngushëllime dhe gjithë qelbësirave që dalin banaqeve televizive të Tiranës, por që i shërbejnë shërbimit sekret Jugoslav. Ju ka vdek një idhull i uji, ju ka ngordh një qen. Për shqiptarët ka ngordh një qen e i shkoft shpirti keq e më keq në botën tjetër. Ky ka bë masakrën e Srebrenicës. Ka vrarë 8.000, mbi 8.000 burra, gra, fëmijë të pafajshëm, civil të pafajshëm. Nën hundën dhe nën mbikëqyrjen e Europës së Perëndimit. Mirupafshim. Bëni subscribe kanalit, mos harroni, abonohu, shpërndajeni, nëse ju ka pëlqyer videot edhe nëse ju pëlqen ky kanal. Thojeni çka keni shokë miq, ta ndjekim këtë kanal, ta ndihmojmë. Faleminderit gjithëve. Se kanë hap shumë gjithë kanalet tani, do hapin gjithë, se mos i shohni kështu, kujton që bëhen kollaj këto punë.